Rritja e çmimit e energjisë elektrike do të ndikojë drejt për drejt në rritjen e çmimit të bukës. Sipas të dhënave të Eurostat, kjo rritje ka nisur tashmë në vendet e Bashkimit Evropian. Për muajin gusht, çmimi I bukës u rrit me 18%, ndërsa kategoria e ushqimeve në total pati një rritje me 10.6%. Për sa I përket Shqipërisë, sipas të dhënave të Instat, kategoria e ushqimeve për muajin gusht në Shqipëri pati një rritje me 14% krahasuar me një vit më parë. Rritja e çmimit të energjisë elektrike nga qeveria do të ndikojë drejt për drejt në rritjen sërish të çmimit të bukës.